kura e Golikut është një ndër 33 kantierët e restaurimit që ka hapur Ministria e Kulturës dhe Institutit Monumenteve, dhe përmes të cilve janë 4 ura të cilat po i nështrojnë restaurimit për të përgatitur për konsolidim që të mos kemi probleme në dimrin që vjen për para. Ura e Golikut bashkë me urën e Kordotës, urën e Nivanit, është një ndër urat që po i nështrohet restaurimit fal kontributit të kështu të sponsorave privat. Është një urë e shekullit të 18, e cila nuk ka njohur asnjëherë restaurime, dhe konsolidimi që ne po kryejm në këtë ditë është i pari në llojin e vet, por që na jep garanci që do t'i rezistojë rreshjeve të vitit që vjen.